Me gjujt, kam me ju gjujt. Nuk më zeni vetëm. Keni me më gjujt mu, kanë me ju gjujt tjertë ju. Nuk dalun ashtu si kujtoni ju. Edhe kur dal, dal se ju s'dini gja ke kam rreth rrotull. Po rrinim punë tuj. Rrinim punë tuj se s'ju kam kurgja borxh. Asi gja, zero. Asi gja, po, vetëmbrojtje. Ta din edhe shteti, i to ku është, që unë nuk po i kërkoj kërkuj luftë. Ta din, t'jenë të regjistrohen këto video. Po me e mrojt vetin di shumë mirë. Edhe di shumë mirë me e mrojt vetin, besoni. Edhe si dal e ku dal, ta besoni që di. Kështu që ma mirë, rrinim punë tuja, se s'ju kam frikë hiq, as ju llogaris hiq, se unë jam këto për hallet mia, për familjet teme, nuk jam këto as me do toka nëpër Shkodër, as me i marrë kuj bizneset, as me hynë bizneset kuja, po kam dalë të mbrojt familjen teme, nga një plak i çmenun. E mos në hyni ju tjerët, këtenan se nuk keni nevoj. Po në hyt, pushka top ju boft. Se rëp të jemja ka me kris ma mirë. Kaq kisha unë për këtë pjesën e lekëve që ke pagu ti Sami Dubai, ta kam marrë vesht se ku i ke pagu, ku i hell lek ti. Edhe po të them që nuk ka me tecë, ty ka me t'ardhë funi shumë i keq. Ma e men. Funi jot ka me kanë, ka mu të ishtu gjithkush me ty. A më Ty ka me njerë. t'ardhë funi shumë i keq. Se të duk na miza na. Ke lek ti të duk na miza na. Del e bën për dit. Jam këtu, jam atje, jam këtu, jam atje. O shok, më ke thonë hajde në Shkodër për 3 muj, po s'erdhe për 3 muj, të mba dhe presione, të keni kopju njerëzit e dikurshëm. Shkodër të erdha, hajde në Zvicër të erdha në Zvicër, hajde në Milano të erdha në Milano. Veç shkelin ka ma jote në Europë, the, shkelin krejt Europën. Shkodër ku dën ti. Tash i dele thu Eli, go fondi, ajo pranvera kurva është e smur, do rregullohet, e ka blloku vet go fondin, se do me kthy lek. Oh. Jo, jo, shoku. Jo, jo, pis, se ti si e shoku jam, po. Jo, jo. Nuk... Për zotin s'ka me i gëzu, o vlla, se po më shkruan dikush që to. Pasha Allah, unë thot kush merr lek për ty në Shkodër nuk i gëzon. Ato më shkruaj i njëri. Pasha Allah, unë jo mërë, shok, s'ka me i gëzu. Se si kam gja bërë shkuj. Po që i ka hedhe janë marrë, po këtu jam. Këtu jam. Kisha pas qef me dali fije ma shumë me shëtit në për Shkodër, se unë kështu jam mësu, po të shkur duhet me nejt pak me roje, me dali fije ma lehtë, se s'lam këta. A kupton? Nuk lam këta. Hidh lek anej, hidh lek tej, normal se Shkodra dihet si është. Po, dal. Nuk është se s'dal. Dal edhe do të dal, për ditë. Për ditë. Edhe për ditë njëjtin lokacion jam. Nuk lëviz hiç, njëjtin lokacion. Dal, pi kafe, shëtis, baj xhiro, vi prap. Kush t'i ketë marrë ato lek? Ban mirë me i kthy. Se kur delsh para, ke me e vra një, kanë me t'i vra 10. Trash, po të tham, se nuk jam TikToker, po të diftej. Kam hy në TikTok, për qef, kam met aty kot, kam hy me i nimu. Do njerëz që janë kanë të varfër, e të smur, nuk jam unë as Kozaku, as Aleksi, as Dori që vjen si miu e ik vrap, nuk jam, besoni mu. Kam hy për qef, për ba mirë dikuj. Edhe, si thash, do dal, edhe do t'ju postoj ju mrapën. Respekt për Kozakun, nuk kam gjatë keqe me Kozakun, se respekte, po Kozaku është Kozaku, unë jam unë. Po këta janë mësu mu marrë me këta. O Gjimi. Edhe me motrën tane jam mësu, o Gjimi. Hajde ti, vlla. E kam pak bezdi këtë pjesën që rrini të thonë, dil atje, dil këtu, bë kështu, bën ashtu, je mësu, ma atë mësu. Po hajde o shok, e dini ku jam. Se se kam planun e me dal me ju, me ju kërku ju në për tanë botën, mu sjerë, kam tre muj rrugash. Sa në Gjermani, sa në Vlorë, sa në Dubai. A, ta po, ta po një ku mrapa unë ju. Hajde një vlla, dini ku jam. Ose mos lap lap mo, mos lapni mo. Lani muhabetet edhe shkaq. Feksër, veç lek biletash e kisha pagu ma, ma mirë se Semi, se me dash me pagu nga më gjujtë sa më të mirë se ai, po s'merrem me pagesa. Ky është sqarimi. Ju sqaroj shumë bukur, qartë dhe shkurt.